Gjykata e Tiranës kalon në fuqi masat e sigurisë për 9 personat e dyshuar si pjesë e skemës së mashtrimit përmes mikrokredive. Në seancën e zhvilluar Prokuroria e Tiranës relatoi fakte sipas të cilave ngarkojnë me përgjegjësi penale 9 personat, mes tyre përmbarues dhe administrator të shoqërive përmbaruese, si dhe administratorja e Microcredit Albania. Ishin denoncimet e qytetarëve të shumtë që vunë lëvizje Prokurorinë e Tiranës, ka u zbuluar se Microcredit Albania kishte marrë nga një bankë niveli të dytë 3.999 kredite konsideruara të këqija dhe të pashlyera ndër vite në vlerën e 7.2 milion eurove. Më pas, ata kontaktonin qytetarët që kishin borxhe të vjetra, ku përmes mashtrimit i bindnin ata që të merrnin një tjetër kredi për të shlyer të parën, pasi do të kishin lehtësi, fakte që nuk ishin të vërteta. Pas marrjes së kredisë së dytë, qytetarët rëndoheshin më shumë ekonomikisht dhe nuk kishin mundësi pagimi. Në këto kushte, MCA-n nëpërmjet disa shoqërive përmbarimore u bllokonin qytetarëve pasuritë.